Mbyllja rrugëve ilegale në veri të vendet dhe ikja nën kryetarit të listës serbe Mila Radojčić u bë moll sherrje diskutimit mes ministrit të punëve të brendshme Gjelar Sveçra dhe deputetit të kësaj partie Slavko Simić. Gjatë raportimit në Komisionin për Siguri, Sveçla paralajmëroi rezultate konkrete për dorasit të këtyre sulmeve. A i tha se sulmet po bën shkaku i luftimit të kontrabandës dhe se kjo situatë po përdoret për të ngjallur panik dhe pasiguri për qytetarët me qëllim të destabilizimit të asaj pjese. Mirë po ndaj këtyre masave u ankua deputeti serb Simić duke thënë se kjo ka vështirësuar jetën e qytetarëve në atë pjesë. Shumica rrugëve alternative në komunën e Leposaviçit dhe komunën e Zubin Potokit janë ndërprerë dhe në atë mënyrë është vështirësuar jeta e banorëve që jetojnë pranë atyre barierave policore. Ku thjesht kemi të moshuar të cilëve është vështirësuar apo pamundësuar të shkojnë në spital të mjekut fëmijëve, të shkojnë në shkollë. Mirë po ministri Sveçla tha se në atë zonë s'ka rrugë alternative, por ilegale. Midis dy shteteve nuk mund të ketë rrugë alternative pa marrëveshje të saktë mes dy vendeve. Këtë çfarë ka bërë policia e Kosovës është ka hap pengesa që rrugët të cilat janë hapë ilegalisht të pamundsohen që të shfrytëzohen për aktivitete ilegale. Madje Sveçla kërkoi nga deputeti Simić që t'i bën apel në kryetarit të listës serbe Milan Radojčić t'i dorëzohet organeve të drejtësisë në Kosovë. Do t'ju lutja që t'i bëni apel së vend kryetarit juaj që t'vije e të përgjigjet para organeve drejtësisë për akuzat me cilat është ballafaqu e të cilave ju ka ikë. Ka pas zyrtar policor që për shkak të kësaj janë suspenduar. Unë besoj që nëse ne jemi të angazhuar që ligji të zotroj këtu, dhe të gjithë, atëherë veprimi tuaj dhe ti do të ishte që ti dorëzohet organeve të drejtësisë të Kosovës. Ndërsa Simić tha se Radojčić do të vinë në Kosovë atëherë kur si pas ti drejtësia do të ndahet nga politika. Sa i përket nën kryetarit të listës serbe, të cilën po e theni të vi këtu, kur të ndani punën e policisë nga puna e drejtësisë, përkatësisht politikës, nga gjyqësia, atëherë do të vi. Jo t'i montuën procese politike jo vetëm tash, por vite me radhë. Në këtë mbledhje është diskutuar edhe për kushtet e policëve dhe rastet e arrestimeve të policëve të dyshuar për korrupsion e rrushfet.